Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, përshëndetje. Fillojmë së pari me memon informative. Më 7 më shkurt të këtij viti u bën plot 5 vjet nga shpallja e pavarësisë së Kosovës. Vendi tonë të vogël me pavarësi të sapo lindur pas rreth 9 vitesh pritje jo aq të shkurtër, qysh nga çlirimi më 1999 dhe afro një shekull i pushtimit slav, ku për herë të parë akti historik do të njihej e pranoje nga shtetet më të fuqishme dhe më të mëdha në botë. Ndaj, dhe në ditët e shënuara si kjo, ne kujtojmë me sakrificë dhe respekt të lartë ato çka kanë bërë për pjekjet e parreshtura të heronjve dhe dëshmorëve të kombit, si dhe ndihmën e forcave të NATO-s dhe përkrahjen e bashkisë ndërkombëtare, të cilat na bën që të na çojnë deri tek liria dhe pavarësia e Kosovës. Por duke kujtuar rrjedhën e mundimshme të kohës dhe serinë e ngjarjeve jo gjithherë dashamirëse ndaj vendit dhe popullit ton, nëpër të cilat u dash të kalonte pas shpallës së pavarësisë së saj, Kosova si shtet i ri, me rrezik nga krimi organizuar e korrupsionit dhe veprime armiqësore të strukturave kriminale serbe në veri, të cilat kanë për qëllim shkatrimin e pavarësisë shtetërore dhe grabitjen e territorit të Kosovës, ne sot na bëjnë që të festojmë jo pa brenga edhe 5 vjetorin e pavarësisë së Kosovës. Nëse shfletojmë me kujdes katalogun e ngjarjeve të pakëndshme që nga 19 shkurt i vitit 2008, kur vetëm 2 ditë pasi Kosova kishte shpallur pavarësinë, Kuvendi i Republikës mbante seancën e miratimit të pagos së artisarit për miratimin e ligjeve të saj, strukturat paralele serbe në veri dogjen pikat kufitare në Jarinj dhe Barnjak, të cilat e ndajnë Kosovën nga Serbia për të mos lejuar më asnjëherë funksionalizimin normal të atyra vendkalimeve ndërshtetërore në atë pjesë të vendit ku ky fakt i hidhur nuk na le të qetë as tani. Madje, nuk duhet harruar se edhe pse më 4 prill të vitit 2008 do të miratoi kushtetuta si akti më i lartë juridik i Kosovës, e cila përcakton Kosovën si shtet të pavarur dhe republikë parlamentare, vetëm rreth 5 javë më vonë, më 9 maj të vitit 2008, me miratimin e heshtur të BE-s dhe bashkisë ndërkombëtare në Kosovë organizuan zgjedhje parlamentare dhe ato lokale serbe, nga cila dolën struktura paralele të saj dhe nuk kushtuan asnjëherë deri tani në vendin tonë. Për të rënduar gjendja edhe më shumë në nëntor të atij viti, me miratimin e BE-s të bashkisë ndërkombëtare, problemit të veriu do të shtoheshin dhe 6 pikat e Ban Ki-moonit, të cilat nuk synonin hiç më pak se ndarjen e heshtur të Kosovës dhe bartjen klandestine të asaj pjese përmes strukturave kriminale serbe dhe futjen në sundimin e Serbisë të rreth 30% të territorit shtetëror. Kështu, me ndihmën në BE-s për krajin e disa vendeve të tjera nga bashkësia ndërkombëtare, Serbia arriti disi me sukses nga ana tjetër të pengoj funksionalizimin e doganave të shtetit dhe policisë vendore, vendosjen e rregull të ligjit si dhe shtrirjen e shtetësisë së Kosovës edhe në ato pjesë të saj deri më sot. Për fat keq, shuarës e strukturave kriminale serbe në veri nuk e ndihmoi as vendimi i së dy korrikut të vitit 2010, i cili u shpall një zërin e favor të mëvetësisë së vendit tonë nga gjykata ndërkombëtare drejtësisë në Hagë, e cila me vendimin e saj dëshmoi edhe njëherë se pavarësia e Kosovës ishte e drejtë dhe nuk u shkel asnjë ligj ndërkombëtar. Ndaj pas okupimit klasik të veriut nga strukturat paralele serbe, qeveria e Kosovës provoi sa përmes intervenimit me polici të arrinte vendkalimet e uzurpuara kufitare, me çrast gjatë intervenimit të 25 korrikut të vitit 2011, do të vritej edhe policia në Verë Zymberi, njëri nga heronjtë e policisë speciale. Prej këtij intervenimi, vetëm 2 ditë më vonë me 27 korrik të vitit 2011, nga bandat kriminale serbe do të digjeshin sërish pika doganore 1-31 në Jarinj dhe Brnjak, për mbrojtjen e cilave nga forcat e Uleksit pothuajse nuk do të intervenojë fare, megjithëse ato ishin të vendosur atje. Dhe sikur të mos mjaftonin të gjitha këto dhe bisedimet dy palçe të cilat filluan në vitin 2011, Kosova nuk arriti të siguronte njohjen e dokumentave tona të udhëtimit as lëvizjen e lirë të qytetarëve të saj shqiptar nëpër Serbi. Madje përmes bisedimeve ajo nuk mundi të kthente as librat original të AMZ-s dhe as regjistrat e saj katastral të plaçkitura gjatë kohës së luftës nga Serbia. Bile për të qenë çudia edhe më e madhe, Kosova do të kënaqej vetëm me marrjen e kopjeve të dokumenteve të saj shtetërore, duke pranuar që originalin ta mbante Serbia, e cila jo vetëm nuk dha asgjë në ato bisedime, por fitoi edhe statusin e vendit kandidat për Bashkimin Evropian.
për aq më keq Kosova që nga 24 shkurti I vitit 2012 në vend të shënimit të statusor si republik u dëmtkosa me një fusnot kurse Bashkimi Evropian ban edhe sot qëndrim neutral ndaj pavarësisë duke mos I mundësuar shtetit të Kosovës shtrijen e shtetësisë në veri të saj dhe jo vetëm atëherë por dhe tani pas 5 vjetësh të kaluar nga shpallja e pavarësisë doganiere dhe shtetit të Kosovës në pikat e kufirit në Jarinj dhe Brnjak nuk mund të kalojnë në rrugëve të barikaduara toksore nga pengesat të strukturave kriminale serbe përkundër marrëveshjeve të arritura për menaxhimin e përbashkët kufime me Serbinë sipas parimit të njohur evropian të IBM-s dakorduar gjatë bisedimeve dyfaqe të zhvilluara në Bruksel. Dhe më së fundi me gjithse në shtator të vit 2012, ka përfunduar në bikqyre e pavarësisë Kosovës dhe përfundimisht është mbyllur kjo zyrë civile ndërkombëtare për fat keq, mund në 5 vjetorin e pavarësisë së vendit tonë, në vend të festës dhe gëzimit dëgjojmë lajmin e pakëndshëm tashmë të bërë publik, se me ish shtetin pushtues ende ke shumë punë dhe deshëm zdeshëm përveç fondit të ngritur zhvillimor nga qeveria për verim duhet bisedohet edhe me Serbinë. Vallë, sa u realizuan ëndrat e popullit liridasësh shqiptar 5 vjet pas shpallës së mëvetësisë së Kosovës dhe ku e fillon dhe deri ku arrin pavarësia jonë. Vallë, a mund të quhet ideal I realizuar pavarësia pjesë e një populli pa arritjen e bashkimit të përgjithshëm kombëtar, si nuk e kanë, por e dëshirojnë edhe shqiptarët. Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, këtu I dham fund me emision informative. Do takohemi në misionet e tjera.